Ne do të ndalemi në këto momente përsëri tek energjia si një nga çështjet që ka pushtuar vëmendjen jo vetëm të publikut shqiptar, por në të gjithë Europën. Në fakt, duket se po vuajmë të njëjtin gërçe problem dhe duket se më e vështirë do të bëhet situata në muajet e dimrit. Me Arben Klokoqin, ekspert i tregut energjisë në Sekretariatin e Komunitetit të Energjisë në Vjenë, do të ndajmë sot një bisedë. Mirë se vini zoti Klokoqi, kënaqësi që riktheheni në Ditar. Faleminderit shumë për ftesën, kaçi është i mirë. Do doja ta nisja me pyetjen që besoj të gjithë po i bëjmë vetes. Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh në Europë? Çfarë po ndodh në Shqipëri? Por fillimisht në Europë, atje ku edhe ju jetoni. Përse kemi ardhur në këtë pikë? Çfarë po e shkakton këtë krizë që është reflektuar prej javësh tashmë edhe në çmimet e energjisë në bursë? Sepse duket sikur situata ka dalë pak nga kontrolli apo nga duart atyre që mund edhe të sistemojnë diçka. Po, mendoj se për shkaktar të përgjithësi është diskutuar mjaft shumë, po tani në Evropë është e njohur kjo si krize gazit dhe në mënyrë direkte si shkaktar shifet Rusia. Dhe më për faktin se në njërën anë i ka zvukluar jashtëzakonisht shumë shitjen e gazit Evropës, për derisa Evropa pa veç ecte edhe më shumë drejt rritjes së konsumit të gazit për ta hekur nga përdorimi gjithë një më shumë thëngjilin. U balafaqua me këtë ulje të furnizimit me gaz nga Rusia dhe natyrisht shkaktar është edhe fakti se Rusia tani veç është duke bërë agresion në Ukrainë dhe po e shfrytëzon gazin si një ndër armët në këtë luftën gjeopolitike që po ndodhë tani. Në anën tjetër, Europa duke qenë e varur në gazin rus, apo duke pasur bashkëshmëri të lartë në gazin rus, ka në një farë mënyrë tani po ballafaqohet me çmimin shumë të lartë, i cili edhe është vendosës i çmimit edhe për energjinë elektrike. Dhe në këtë mënyrë, çmimi i energjisë elektrike e reflekton mungesën e gazit dhe rrjedhimisht është shumë i lartë se në çdo periudhë më hershme që e kemi pasur. Megjithatë, le të themi që Europa është tashmë në modalitet kursimi. Praktikisht, si mund të kursejnë europianët ose më mirë sa mund të kursejnë, sepse nëse shqiptarët janë mësuar me kursimin, nuk e di se sa e vështirë është që një gjerman apo një francez apo një italian të kërkosh që të fik dritat apo të kursej energji elektrike. Dhe në fund, çfarë impakti mund të ketë kursimi? Ekzistojnë disa masa që në Evropë janë diskutuar dhe ndërmarrë në disa shtete. Një prej masave është që Evropa po e rishikon mënyrën se si formësohet çmimi i energjisë elektrike. Domethënë ka një propozim që të shkëputet formësimi i çmimit të energjisë elektrike ndaj efektit të gazit, pra që në këtë mënyrë të bëhet një resurs tjetër si vendosës i çmimit e jo gazi. Dhe në anën tjetër kanë ndërmarrë masa që janë masa për dhënë rezultatet më njëhershme, pra që të kursehet. Tani kur e krahasojmë me vendet tona, pra të Ballkanit, natyrisht se në Evropë ka më shumë kapacitet dhe mundësi që të kursehet. Për shembull, disa prej masave që në fakt edhe mund duken deri në një masë edhe qesharake, por kanë shumë ndikim në Evropë, është që për shembull në Gjermani ka qenë që pishina gjatë dimrit mos e ngrojnë ujin me rrym, saunat e tjerë e tjerë, por natyrisht ka pas edhe masa të kursimit. Po mendoj, përmenda këtë vetëm me tregu se ka kapacitet kursimi në Evropë, e që mund të ketë edhe rezultate dhe efekt të mirë, por natyrisht edhe masa që të ketë ullje të temperaturës, për shembull të mos ngrohen më shumë se 25 gradë dhomat e tjere tjere, të mos ftohen më shumë se 25-6 gradë pastaj edhe dhomat një të mkoj, gjatë kur është temperaturat kër janë më të larta jashtë, pastaj ka pas edhe kërkesa që të bile edhe obligime që të ndalet ndryqimi në këto reklamat e rrugve, tjere tjere, në billboarda, tjere, në mënyrë që të ketë një kursim. Dhe kursimi është i rëndësishëm, në fakt, edhe nëse bëhet në Evropë, por edhe në vendet tona, sepse ne jemi në një treg të integruar, kërkesa më e ullët në Gjermani, ndikon në çmim më të ullët në përgjithsi në tregun rajonal, një kosisht edhe kërkesa më ullët në Shqipëri, apo në Kosovë, apo në rajon në përgjithsi, ndikon që çmimi tjetë më ullët.
kur konsumojmë më shumë, ne bëjmë presion në sistem, pra kemi shkaktojmë kërkesë më të madhe dhe rrjedhimisht edhe rrisim çmimin. Domethënë ka dy efekte, edhe kursejmë, po edhe ndikojmë që çmimi për energjinë të jetë edhe më i ulët. Ndërkohë shumë shtete kanë folur për kufizimet të energjisë elektrike madje deri edhe në ndërprerje. Mund të nxisë kjo një val proteksioniste dhe çfarë do të thotë kjo për shtetet që nuk i përmbushin dot vet nevojat e tyre? Po ka pas në fakt operator të sistemit përveç këtyre masave që janë masa fillimisht vullnetare, pastaj edhe obligative, pra për kursim dhe për konsum më të ulët, ka dhe masa, operatorët të sistemet po pregatisin masa që në rrethana kur energji elektrike nuk do të ketë, ata të bëjnë edhe ndërprerjet e energjisë elektrike, po sidomos pregatitet që këto të ndërprerjet i bëjnë të konsumatorët të cilët janë pakës më jo sensitiv ndaj ndërprerjeve, pra që të mos ndërprejnë spitale, tjerë, rajone, bizniset të rëndësishme ose infrastrukturë kritike, po të bëjnë ndërprerje në rajone cilat janë më pak sensitive. Po tash për tash këto janë vetëm masa dhe para pregatitje dhe në rrethana caktume edhe mund të funksionalizohen. Ne prisim sot zoti Kllokoqi që të publikoheshin edhe masat që do të merren nga qeveria shqiptare. Gjithsesi ato do të kemi nesër publike, ta dim se sa do duhet kursejm, çfarë do duhet kursejm dhe si mund të ndihmojmë të gjithë bashkë në kursimin e energjisë elektrike në mënyrë që ta sigurojmë atë dhe për muajt e dimrit. Megjithatë, paraprakisht si ekspert, si njohës i mirë këtij tregu, çfarë mendoni se do duhet ketë paketa për energjinë? Po unë mendoj se natyrisht nuk mund të kërkohet nga asnjë qeveri që ta nxjerr atë plumbin e argjend, atë silver bullet që thonë që dhe me atë ta zgjidh gjithë problemin. Mendoj se masat pak a shumë do të jenë gjajshme me masat e vendeve tjera, pra që të ndalet ndriçimi publik ose në reklama, në billboarde, që të ndalet edhe dritat aty ku në hapësirat për shembull ku nuk ka njerëz, të ndalet temperatura, kompjuterët të ndalen në objekte publike, do të thënë të ndalen switch off e jo të lihen ashtu siç jemi mësuar vetëm të mbyllim me password, pastaj në temperaturat, në ndërtesa publike, etj. Të mbahen në një nivel të caktuar. Gjitha këto janë masa cilat janë të rëndësishme, për çka është shumë e rëndësishme është që të ketë mirë kuptim, por edhe bashkëpunim nga vetë popullata. Edhe siç e thash edhe më herët, edhe po e potencoj edhe një herë, kërkesa më e ulët, domethënë konsumi më i ulët i ka dy efekte. Një, sepse konsumojmë më pak dhe nuk po shkaktojmë atë presionin që çmimi të rritet, dhe dy, edhe për energjinë, pjesën tjetër që e konsumojnë, çmimi do të jetë më i lirë, domethënë më i lirë se sa ku do të ishte sikur të mos e bënim atë kursim. Dhe me thonë, këj efektit duanshëm duhet ta kemi parasysh dhe të kontribuojmë më shumë në kursim dhe natyrisht njërë të përbashkët me një loj solidariteti edhe t'ja dalim, sepse disa konsumator mund të kursim dhe t'a paguajnë, fakt, për është më rëndësi që të kursim në rrethanat caktuara, sepse në këtë mënyrë edhe tregojmë një farë solidariteti dhe në afat gjatë ndihmojmë edhe vetës. Në anën tjetër është e pashmangshme deri dikun që edhe tarifat të mos rriten, sepse me gjithë atë ka kosto më të lartë të furnizimit, jo vetëm Shqipëria, po gjithnjë në gjithë Evropën, dhe pavarësisht ndihmës që qeveria mund t'i japë masave për kursim, mendoj se edhe masa tjetër e që është nxitja financiare për kursim është e rëndësishme në mënyrë që edhe konsumatorët ta dinë se nëse kursejnë edhe fatura e tyre do të jetë më ulët, e njëkohësisht edhe të krijojnë ndoshta masa që të ndihmojnë konsumatorët që mund të jenë ose konsumatorët në nevojë. Por cila është frika? Çmimet në vijim do duhet që familjet europiane, por sigurisht edhe shqiptarët, ne tashmë e dim fashën 800 kilovator do të faturohemi më shumë, do duhet të mësohen ndoshta nga ky shtator e në vijim edhe me një faturë më të shtrenjtë energjisë. Apo në të ardhmen mund të themi që t'i kthehemi të çmimeve që kemi patur, sepse jemi mësuar që nëse rritet një çmim, nuk zhbëhet më, pra nuk rikthehet atje ku ka qenë që në periudhën para krizës, për shembull. Në këtë rast mendoni që do të kemi një kthim pas në përfundim të kësaj krize apo të një dimri të vështirë që kemi përpara?
Tani parashikimet s'paku në trek si anër se kriza do të gjasë s'paku edhe në 2 vite. Do më thënë nuk janë parashikime që bën nga një lloj modeli, po duke shikuar se sa kushton 1 megavator për 2023 apo edhe për 2024. Dhe në këto rrethana, për këtë arsye duke pa që në tregun afat gjatë, do ka çmime të larta, mendoj se duhet jetë një kontribut edhe përmes tarifave që ne i paguajmë për të mbuluar një pjesë të kësaj kostoje të rritur të çmimit. Çka kemi parë në tregun afatgjatë, do të thonë volatilitetin e çmimeve që po e shohim në tregun afatgjatë, në të kaluarën nuk e kemi parë edhe në tregun afatshkurt. Do të thonë se sot tregtohet një megavator për tregun afatgjatë për vitin 2023 apo 2024 me 3-400 megavat euro për megavator, para dy javëve është tregtuar me çmim 700 deri në 1000. Këtë ndryshim të çmimeve ka qenë i zakonshëm në tregun afatshkurt, pra në këtë tregun ditor, por nuk e kemi parë asnjëherë në tregun afatgjatë. Dhe kjo e bën shumë më pak të parashikueshme apo të paparashikueshme edhe se çka do të ndodhë në vitet e ardhshme. Mirë, le të mos flasim për vite, do të flasim paktën për javët edhe për muajt në vijim, si gjithnjë kënaqësi zoti Kllokoqi që jeni me ne. Dhe me shumë gjasë edhe bisedat tona bashkë do të shpeshtohen, duke qenë se do të flasim gjatë besoj për energjinë në vijim. Faleminderit për kohën tuaj sot. Gjithnjë në disponim dhe ju faleminderit për ftesën. Faleminderit juve.